Nuk ka be problem ti mu kon milioner, ama ata shembe hajrin ti dikush ajo. Nuk ka be problem ti pse e ki firmën me 500 punëtor, ama a i ban ti azap ato, a i e si dost me to. Nuk ka be problem ti ban pare, ama për shka i kujt i qua ato. Apo, a për mi mush jastikat, a për shka i ki ato. Ani parët duhet, ama për me jetu bashk. Ku për kur i ki, ka zona për kur i kije. Parët ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, i ka zbrit Allah i piqile për djarësie. Për djarësie. E para për tëre, mu falë namazi. Mu falë namazi. E dyta, mu dhanë zeqati. Ti hani pse ki firma, ama këta këshish një fukaraj të hesë këllo. Ese mu më ka dhanë zoti, meri këtë pare, regulloj punën tane. E shani njeri së më përmartot, meri pare, regulloj punën. E shani student, meri, që kjo, kejt njerës tojnë halal i koft. Edhe punon, edhe ka pare, edhe një mon. Ama, ti na ki dalë dhe midis gjade. Edhe s'muna me kalu e pi karrikeve tua, që e ki zonë, kitë dunjajën. Edhe qka? Për qka Allah, për qka? S'kiti drejt në venin publik. Për këta syje, dunjaja e mirë të njeri mirë, parja e mirë të njeri mirë. Ama kur ti e zë rrugën, qka ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Ai i cili një plam toke, një cop toke e zë, pa të drejt, janë ngarkon Allah i 7 palë qasi toka, ditë në kiametit i manë qafë.